Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Kaloi mbi disa vende, ja ku bien mbetjet e raketës kineze. Mbetjet e raketës kineze, të cilat mund të binin edhe në zonat të banuara, kanë rënë mëngjesin e ditës së sotme në Oqeanin Indian. Mediat bëjnë me dije se raketa kineze me shumicën e përbërësve që u shkatëruan, ndërsa hynë në atmosferë, ka rënë në perëndim të Maldiveve. Autoritetet përkatëse në SBA dhe Evropë kishin monitoruar rënjen e pakontrolluar të raketës Long March 5B. Ndërkohë në orët e fundit të raketës, ku ekspertët po monitoronin koordinatat për rënjen e saj, thuaj se mbeturinat mund të mbinin edhe në një zonë të banuar, me së cilave bënin pjesë shtetet si New York, Afrika, Australia, Japonia, Spanja, Portugalia, Italia dhe Greqia. Sekretari mbrojtës i SBA, Lloyd Austin, është prehur se Kina kishte qenë neglizhente në lejimin e raketës nga orbita. Sidoqoftë, ekspertët e hapësirës kishin parashikuar që shanset që dikush në të vërtetë të goditet nga një copë hedhurine hapësinore ishin shumë të vogla, për shkak se një pjesë e madhe sipërfaqes të tokës është mbuluar nga oqeani dhe zonat të mëdha toke janë të pabanuara. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.